Kangjella Hekuri kordon policie dhe dyert të kyqura. Kjo ishte barikada që gjetën opozitare tek Bashkia e Tiranës në protestën e katërt për largimin e Erjon Velijaj. Poshtë zyrës së kryebashkiakut të majt, kundërshtarët e tij politikë kërkuan SPAK të hetojë edhe Velijajin për dosjen 5D, çështje për të cilën drejtësia ka quar pas hekurave disa ish-zyrtar të institucionit. I bëjnë thirrje SPAK-ut me të gjithë dokumentet që kemi dorëzuar deri tani, me të gjithë materialet dhe provat e pakontestueshme që provojmë përfshirjen e drejtë për drejtë të Erjon Velijajt në aferën e inceneratorit Tiranës, në aferën e dherave dhe në aferën e 5D-s, zbatoj ligjin të martë pandehur dhe qoj para drejtësis pronarin faktik të inceneratorit Tiranës Erjon Velijaj. Të shliroj një erë për gjithmonë Bashkinë e Tiranës nga mafia e inceneratorve dhe nga organizata kriminale 5D. Skenari nuk ndryshoi, pas fjalimeve u hodhën frutaperime dhe mjete pirotehnike ndaj godinës së bashkisë së kryeqytetit. Këshilltarët tentuan të hyjnë në bashki duke shfrytzuar pozicionin si një ditë normale pune, një skenar i parë edhe në dyert të kuvendit vjeshtën e kaluar. Po ashtu, këshilltarët të opozitës tentuan edhe hyrjen tjetër të bashkisë, por pa sukses përballë policisë. Mbahet në rreth me burg. I vendosur edhe në presionin e mbështetësve që kërkonin ngjarjen në kordonit të policisë, Tedi Blushi, partisë Ilir Metës, arriti që me një flamur në dorë të kalonte vetëm barriere metalike. Në një dy luftim me policinë u hoqën kangjëllat e hekurit, por të zgjedhurit vendor të Partisë Demokratike dhe Partisë Lirisë hezituan të shkonin më tej. Pas dy orësh protesta u mbyll duke lënë kështu policisë vendin e izoluar si skenë krimi. Kjo proteste policisë i solli në dorë edhe dy të kërkuar nga protesta javës së shkuar, që hodhën molotov ndaj bashkisë. Ata u kapër para protestës, sipas policisë, edhe këtë herë me mjete pirotehnike.